Pas largimit të Pogradecit nga kategoria e parë në të dytën, ka një qetësi në kampin liçenor. Për momentin, flitet pak për skuadrën, ashtu si pothuajse nuk thuhet asgjë për trajnerin që mund të jetë në kryepakinën pogradecare. Ajo çfarë dihet, është se një numër shumë i vogël lojtarësh kanë kontratë edhe një sezon në këtë ekip. Futbollistët e parë të larguar janë portieri Alliu, Reci e Brahja, të cilët kanë tërhequr lejet e kalimit nga zyrat e klubit. Burime pranë kryepankinës liçenore janë treguar të rezervuar kur janë pyetur për trajnerin që mund të jetë pas largimit të Ardiana Bazaj, ashtu siç nuk thanë shumë kur janë pyetur edhe për lojtarët e larguar apo të tjerë që mund të jenë pjesë e skuadrës në kategorinë e dytë. Burimet të siguruara thanë se një nga emrat që po lakohet jo pak është ai i Alti Raklit, një prej ish futbollistëve më të njohur të ekipit kombëtar. Por deri tani nuk ka asgjë zyrtare as për lojtarët që mund t'i bashkohen ekipit për ta rikthyer brenda një sezoni në kategorinë e parë.